12 tetori është saktuar nga gjykata e posaçme si datë që do të nisë seanca e parë e procesit zgjedhor ndaj kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës Fredi Belerit. Dosja e Spak i ka kaluar për gjykim gjyqtarit Erjon Çela. Për gjykim pjesë e kësaj dosje është edhe ish-anëtari i shtabit të Belerit, Pandeli Kokaveshi. Më herët, Spak mbyll hetimet me 14 shtator për dosjen e Belerit. Ky i fundit ka bërë deri më tani 6 kërkesa për liri ose për të marrë leje për të betuar si kryebashkiak, leje që janë refuzuar të gjitha. Fredi Belerit u arrestua në ambientet e një lokali në Himar vetëm 2 ditë para zgjedhjeve lokale të 14 majit, pasi u kap në flagrancë bashkë me bashkëpunëtorin e tij Pandeli Kokaveshi duke bler vota. Belerit nuk ka mundur të marrë detyrën pasi autoritetet gjyqësore nuk i dhanë leje për të kryer betimin.